Mira, qytetarë të Kosovës dolën në një tjetër protest për të kërkuar lirimin e ish-kryeministrit Ramush Haradinaj. Nga Prishtina ata bën thirrje që Franca të mos zbatojë urdhrat e Serbisë. Jemi këtu për ta përkrahur Ramush Haradinaj. Normalisht drejtsinë që i takon atij njeriu, i cili u vlijua shumë për këtë vend. Në duar mbanin parullat Haradina e shlirimtar, mos e fyeni Kosovën. Kryetari i Nismës Fatmir Limaj kërkoi që askush të mos luajë me Kosovën dhe të shkuarën e saj, ndërsa përsëriti thirrjen për ndërprerjen e bisedimeve me Serbinë. Mos luani me Kosovën dhe kalurën e saj të shajt. Mos harani. Me prek Ramush Haradinajn është me prek themelët e shtetit Kosovës. Kërkesa e jonë është me fuqishin duhet biseduar me gjuhën e tij, ajnyshe nuk e kupton. Ne edhe herë kërkojmë nga institucionet e Kosovës pezullimin e mini hershëm të bisedimeve me Serbinë. Dhe ma, paraqitjen e kushteve konkrete se si mund bisedohet me ta. Ne nuk mund të jajmë që çdo ditë, çdo javë të fyhemi e të ofendohet shteti jonë nga pasardhësit e Miloševićit. Nga Franca ku ndodhet në lirim e kusht, vetë Haradina i është drejtuar me një mesazh falëndërues mbështetësve të tij. Mbështetjen tuaj e kuptoj si mbështetje për lirinë dhe ekzistencën e Kosovës. Fatin tonë kemi lidhur me lirinë e përbashkët dhe unë duke qenë njëri prej jush nuk shkel mbi lirinë e popullit tim, shkroi Haradina në rrjetet sociale.